Një ditë më parë, banorët e pallatit me numër 1032 në lagje numër 6 në rrugën Bashkimi, nëpërmjet mikrofonit të Advenet, pasuruan shqetësimin e tyre. Tërmeti I fundëntorit shëmbi ndërtesën duke marrë dy jetë njerëzore. I njohur si pallati I baronësit, pasi brenda strukturës së katit të parë, ndodhej bari me këtë emër. Ata kërkojnë rindërtimin në të njëjtin trual të ndërtesës së shembur. Këtë kërkesë ja kanë parashtruar në një takim edhe në kryetari të bashkisë Durrës, Florian Tahiri. Një nga përfaqësuesit e 80 familjeve thotë se përgjigjja e dhënë ishte se rindërtimi I pallatit nuk mund të bëhet në të njëjtin trual, pasi aty ka pasur viktima. Ndërsa përsërit faktin se banorët janë drejtuar të gjitha institucioneve përkatëse për të zgjidhur problemin e tyre. Përgjigjja që morëm nga nën kryetari ishte që kryeministri ka thënë, domethënë janë caktuar vendet e tjera që pallatet do ndërtohen po në truallin ekzistues. Ndërsa për pallatin tonë është marrë një vendim, tha, përderisa ka pas viktima dhe nuk do ndërtohet po në aty. Tani ne kërkojmë, këtë kërkesë ja bëm dhe nën kryetarit, por përgjigjja e tij ishte domethënë që deri tani këtë përgjigje kemi marrë, tha, mund të bëjmë një kërkesë tjetër, tha, se kemi bërë një kërkesë më parë, por përgjigjja e parë ishte kjo. Tani nëse ju doni, tha, më bëj kërkesë tjetër. Por faktikisht ne kërkesat I kemi bërë edhe direkt kryeministrit, edhe zotit Ametaj, edhe kryetares së bashkisë Durrësit dhe përgjigjja jonë akoma s'ka ardhur. Edhe ne prandaj jemi mbledhur këtu. Se lista e pallateve domethënë që do ndërtohen po në të njëjtin trual ka dalë. Për pallatin tonë nuk është marrë as nuk është përmendur fare. Ne këtë kërkojmë domethënë, prandaj jemi mbledhur gjithë si banor, kërkojmë që pallati të ndërtohet po aty dhe ne të marrim një përgjigje konkrete, si do vendoset. Edhe televizioni Adrianet kërkoi informacion pran bashkisë Durrës në lidhje me këtë çështje. Autoriteti vendor konfirmoi të njëjtën përgjigje duke saktësuar se aty ku ka pasur humbje jete nuk do të ndërtohet pallat, por do të ngrihet një memorial, duke prerë kështu shpresat e 80 familjeve që kërkojnë rindërtimin e ndërtesës në të njëjtin trual. Ndërkohë, gjatë ditës së sotme, ministri I rindërtimit Arben Ahmetaj deklaroi se nesër Këshilli I Ministrave do të akordojë një fond prej 160 milionë dollarësh për të filluar rindërtimin e pallateve në të gjithë vendin.